Фон. Какие наднец моя. А лизуа же сотен. А с неё была. Вече жала болима позитива. E ja urej fitoren vetës. Këke i napë shumë në It's My Love. Angelon është një person që nuk e shofë, do të asë me shumë, dhe shpesoj dalë këtë rrë. Sa mend, shumë po më shumë shkrit. Këke i napë në It's My Love. Në këta këke i napë, përra mendim të talës. Jo, veç kështë reagime në Angelos. Ah, oke. Këke i napë në It's My Home. Unë e di, jo nuk kam i natë asë njëre dhe biljesë nuk kam qep që të trim të komplet të gjithë bashkë dhe i në fund. Opo, ha. Jo, valë, nuk kam i natë asë njëre dhe lira të utër. E shë vërtet kjo, që sa po tha? Të utër, realizohet i ti. Qona po përgjithë në. Të utër, të utër. Me kënë e mërtu, ka ke i natë në isë majhë. Së kini bas njëre janë si gjithë, dhe pëse të të me gjithë gjithë? Ko ne kam i notë? Pra ne e qëm ki i notë, hajë. Jo, hajë, dhe thuj e me emër. Pra ne e, dhe. I, po sas e amin su një përmeni, se zëmë gjem e vilë. E, dhe e ka përsa një të. Asi nuk kam i notë, asi nuk urej, qdo kush të rëgjë fëtyrën e vetë dhe karakterin e vetë. Me urej që të fitojnë gjithë, përveç me jo. Shë që e di. Jo, vazhdo. Kush me nanë që fitan lojen? I deskam. Edhe qak mokën, të lutëm. Me e ki qak mokën të lutë vete, ha. Mërën të majtë. Po qa, e. Kush mendoj që e fiton lojen? Mendoj se dojet mashkull. Mendoja për egzoni, po egzoni iku dhe në është genjel. Kush mendoj që do fiton lojen? Kjesht tiset mo qep. Kështet të let nga ja. Poja, poja. Poj kriza me. Po e mendoje. Mendoja luli. Po iku. Ate lani qikon me funde. A kini shumë alternativa me dhëna, po vetëm një? Qdo kush të regonë dhe... A po fulla ta mura? Mendoj... Ta bledën e saj. Pa nisën. Mendoj për Grekun... Grekun. Për Grekun mendoj... Unë dhe shmendimin tëmë. Dhe unë po për Grekun. Vetë vetja. Bukë. Dhe ma përshpak qak makën të fitën? Drita. Po s'kime me kapë se përden fitin. Po dhe ma përshpak qak makën të fitën? Me thonë për vitin duket... A ka mundë si? Sa si me mendoj shumë... Ma jakën të fitën? Për... Po, ashtu të të kam? Dodon. Dodon. Ta zë. Po ështime, me mendoj qëmë. Dhe nëse fitoj, do t'ja bëj dhurat një bënori këtu. Bravo. Bashkëtes, pikpytje. Martes, pikpytje. Pse? Po në bashkëtes nuk e di ashtë shumë ideje mirë, se mas një kove bëhët pak ku me ditë. Pak ma shumë ka martesa, anaj. A do përmbyset kjo botë, po jo se ndoshta. Hedhim të levotim. Tash! Kri gorose. Bashkëtes, martes, pëse. Unë është jam për bashkëtes, vëlla, unë jam ma shumë bëstane se levotim. Kështë a preferim martes. Unë mendoj që vejush. Ja, martes. Po dhe kur të martosh tani dhe gburi vejush. Fejes, martes, të dyja bashkë. Vetë mbytje. Unë mendoj se bashketisa është... Me të qesh natët dhe u ta njërë. O kiqe! Edhe të kiqe njërë. Sa caruse e... O kiqe! Unë mendoj... Pa, pa. Unë mendoj se të dyja duhen, unë mendoj bashkëtjesa ti ke mundësi më shumë dështa personin të njofësht në fillim, edhe pasta martesa unë vdes të bëj martesë super të madhe, një dasëm ekstrem të madhe, shu që bashkëtjesa në fillim dhe martesa është të dyta. Ama në do duja shumë që të bëjadhe një dasëm shumë të madhe. Dasëm nuk bëjë se zdo të në vina. Bashkëtjes,